plot 35 vjet më parë, pikërisht më 26 shtatorin në vitit 1982, opinioni gjerë publik u ndesh me ngjarjen më të paprecedent që mund të mendoj në atë periudhë. Fjala se në kohë rekord ishte eliminuar një nga bandat diversioniste më të rrezikshme, e zbarkuar posaçërisht në Shqipëri për të vrarë udhëhesin e lavdishëm të kohës, u hap me shpejtësinë rrufe në mbar Shqipërinë. Emri Xhevdet Mustafës, në ato ditë të ekzaltimit komunist, ishte kryefjala e çdo bisede dhe çdo legjende të tjerur në kolektiva pune apo ambiente shtëpish dhe kafenesh. E megjithatë, teksa flitej me habi se banda ishte eliminuar në fatin kohor të 4 orve, askush nuk mund ta dinte, madje as nuk do ta mësonte as atyre dhe as më vonë, se ai grup diversionist, i cili u eliminua që në orët e para të mbritjes në Shqipëri, kishte qenë në survejim të plot të zbulimit shqiptar, qysh në krijimin e saj 6 muaj para zbarkimit. Aq sa ishte mundur që njëri prej antarëve të saj të ishte vetë bashkëpunëtori i sigurimit komunist. Por opinioni publik, që jetonte dhe sugjestionohej përmes legjendash dhe historish me subjekte pa fre, përveç faktit se Mustafa ishte lidhur me Kadria Zbiun për qëllimin më gurzi në Shqipërinë socialiste, nuk do t'i mësonte asnjëherë të vërtetat absolute të tilla si: historia e saj bande së fundmi ishte keq përdorur nga strukturat e hierarkisë më të lartë të politikës së kuqe për pseudo-akuza në vijim të gjuetisë së shtrigave, të nisur me viktimizimin e kryeministrit historik të vendit. E jo vetëm kaq, por do të kalonin vite dhe dekada të tëra, dhe të vërtetat e mëdha do të mbeteshin misteri virgjër në bodrumin e çuditërave të oborrit Macbethian të pushtetit të bllokut. Por pikërisht sot, kur kanë kaluar plot 35 vite prej asaj ngjarje të çuditshme, të skalitur fort në memorien popullore, mësohen edhe të vërtetat shokuese. Ndërsa drejtuesit kryesor të kundër zbulimit shqiptar të kohës rrëfejnë për ditët e tensionit të papërsëritshëm, arrin që të njohim sa do pak për skenaret me fantazi çmendurie të kohëve moderne në tragjikomedin propagandistike të gjuetis sfilitse të shtrigave në oborin e nomenklaturës më të lartë të politikës së kuqe. Ajo që është më e pabesueshmja sot, teksa flet njeriu më kompetent i sigurimit të kohës, është e vërteta më e padëgjuar dhe e padeklaruar ndonjëherë, e çuditshme deri në shokim, që ka të bëjë me luftën e intrigave monstruoze drejt pushtetit maramendës të politikës komuniste. Banda e Xhevdet Mustafës, e super përgatitur, që mbriti 35 vjet më parë, me betimin e padiskutueshëm për eliminimin fizik të vetë Enver Hoxhës, mbështetej dhe koordinonte jo me dokëdo në strukturën e shtetit të kuq, por me vetë njeriun më të afërt të Hoxhës, Ramiz Alin. Jo vetëm kaq, por në realizimin e misionit historik të shekullit, ata do të përdornin si bazë trehimi dhe veprimi pikërisht shtëpinë e vet Alis, e cila saktësisht ndodhej në afërsi të vilës së Enver Hoxhës në blok. Është kjo deklarata bomb e lëshuar këto ditë të 35 vjetorit asaj historie të zhurmshme nga vetë kryetari i degës së kundër zbulimit shqiptar Hasan Luçi. Teksa ka patur në vëzhgim të rreft bandën qysh në marsin e atij viti të 82-shit, kur ishte krijuar për të nisur stërvitjen më speciale, për të mundësuar 6 muaj më vonë atentatin e Enver Hoxhës, eksponenti kryesori kundër zbulimit ka mundur deri aty sa të infiltroj njerëzit e vet në radhët e saj, prej të cilve do të mësonte të vërteta të pabesueshme.
as më pak dhe as më shumë, por sot, në një rrëfim të tij të plot për publikun e gjerë, Hasan Luçi deklaron me kompetencë se banda në fjalë nuk ishte lidhje me Kadri Hasbiun, për të cilin do të ngriheshin edhe akuzat zyrtare në giotinën në vdekje pruse, por me vetë bashkëpuntorin më të afërt në atë kohë të Enver Hoxhës, Ramiz Alin, dhe se vetëm në mbështetjen e tij do të mund të realizoj misioni më i rrezikshëm në blokun e supersiguruar të vendit komunist. Këto planet kishin të bashkërenduara me brenda, dhe më kishin bazë të fort, ku do të mbështetesh? Është fjala se ishte Ramiz Alia. Do të vinin diku afër lanës, ishte baza në hyrjet blokut, në pjesa që shtura, dhe ky do të hinte pikërisht në shtëpin që Ramizi e kishte nga anë e lanës. Dhe natën do të dilte Gjevdeti, kishte edhe mjetet për të mbitur ushtarët, si ato që bëjnë kabojt me, dhe do hinte nga kopshti. Si pas Hasan Luçit, legenda propagandistike e makinës sigurimo politike në atë kohë u përdor thjesht për fundosjen përfundimtare në misteret e baltës politike të Mehmet Sheut dhe vdekjen barbare të kundështarit tjetër të Alis, Kadri Hasbiut. Për mua është i besueshëm. Në qoftë se do ishin gjallë Mehmet Sheu dhe Kadri Hasbiu, nuk qëndronte dot në këmbë Ramiz Alia. Edhe Hasan Luçi tregon arsyen pse Halit Bajrami, përveç se fliste shumë herë për zonën e saktë ku do të bënin stre, ai nuk u shpre asnjëherë për emrin e personit dhe të shtëpisë ku do të zinin bazë për atentatin në fjalë. E dinte vetëm Gjevdeti. Këtë dëshmi kaq tronditse për opinionin kur flitet për njeriu më të afërt të Hoxhës, njeriu i sprovuar i zbulimit shqiptar, e deklaron qartë as i pamëdyshje edhe me shumë kompetencë koordinimin e Gjevdet Mustafës dhe Ramiz Alis. Hasan Luçi, siç tregon sot për herë të parë në këtë rrëfim surprizë për publikun e gjerë, mbi të vërtetat e kohës së kuqe që i shërbeu me devotshmëri dhe besnikëri absolute, që prej atyre vitesh nuk ka rreshtur t'i faktoj, t'i vërtetoj dhe konkludoj vazhdimisht, dhe deklaron se një fakt i tillë i ka rezultuar pa kurfar më dyshje. Kështu mësojmë se edhe pas viteve 90, kur njëri prej njerëzve që ka qenë afër bandës në fjalë, madje ka qenë pretendent për të qenë edhe ai në atentatin e Bushëm, ka ardhur në Shqipëri ku ka patur një intervistë rrëfimi me studiosin e njohur Auron Tare. Edhe në këtë rast, Hasan Luçi është kujdesur që të takohet për të bërë një bisedë mirëfillt me të, ku ka koordinuar mendimet dhe konkluzionet e arritura në atë kohë me planet e vërteta të bandës së njohur. Dhe pas kësaj bisede, si shtregon ish kryezbuluesi, ka qenë një fakt i shtuar në dyshimet dhe konkluzionet profesionale të tij në lidhje me përfshirjen e Alis në misionin e shumë përfolur të eliminimit të udhëheqësit të tij shpirtëror, akuzë që në fakt ju faturua Kadri Hasbiut të shigjetuar për viktimizim horror. Këtë e argumentoi oficeri i CIA-s nga Zelanda e Re, që dha një emision. Unë bisedova me atë person për rreth 2 orë gjys. Ai pranoi që do hinin diku anës lanës në një bazë. Ky neozelandez i tha që do bënte gjuajtjen nga një pallat që do e kisha në, sepse ata dinin që dilte në shëtitjen edhe në verandë. Do ta bënte këtë punë, se ishte qitçi servitur edhe ky.
dhe do dilin natën. Por hoqën dorë në fund. Para se të niseshin. I thash unë, po të kishe ardhur ti, dhe kishe ngrënë në plumb, në balit që në Kavaja, në Divjak. Sepse ishte një Skandinavi gjatë, bjond, këpëto njëri që dukesh hapur. Por, teksa sigurim shqiptar, nga sa u informua për bazën e bandës në Tiranë, kuptoi pa më dyshje se bëj fjalë për emrin e Alisë, banda ndërko vijonte të ishte akoma në leqet të Italisë në pritjet vendimit befasishëm për zbarkim. Kuptoi se nga Xhevdet Mustafa po bëshin manovrat dhe lëvizjet e fundit për maskimin dhe për dizinformimin e zbulimit shqiptar për itineraret e ti. Ishin orët dhe lëvizjet ekstreme të planifikuara dhe të mirë studiuara prej ti, ku çdo sekret mbi vendimet e lëvizjes dhe itineraret e tyre, dieshin nga ai dhe vetëm nga ai. Por një gjë e tillë do të thoshte të merë pa fund për njerëzit e sigurimit të Tiranës. Nuk ishte e thjesht kur nuk mund të mësonin detajet dhe vendimin më të rëndësishëm të veprimit të bandës që kishte të bënte me kohën dhe itinerarin e zbarkimit. Edhe momenti erdhi. Në grupin e çuditshëm, teksa po bënin xhiron e zakonshme në bulevardin e Leqes, befasisht u dha urdhri i lëvizjes për në Shqipëri. Ishte saktësisht mbrëmja e datës 25 shtator të atij viti, pra 1982, kur befasisht Mustafa u ndal si ta kishte pickuar ndonjë insekt dhe pa hyrje dhe aludime deklaroi momentin final. Ishte urdhri që kishin menduar, punuar dhe servitur prej 6 muajsh, duke filluar nga qershori për atë moment. Xhevdet Mustafa do të ndalonte çdo lëvizje apo kontakt të kolegëve të vet, të cilët i urdhëroi që të rrinin bashkë dhe askush të mos largoj askund dhe për asnjë çast, pasi tashmë sipas tij po fillon të lëvizja e menjëhershme drejt brigjeve të Shqipërisë. Në këtë mënyrë, ai ka shmangur çdo komunikim të kolegëve të tij me telefon. Pra, sipas dyshimeve të tij për shokët, askush pas kësaj nuk mund të dekonspironte asgjë drejt patronëve të tyre, nëse mund kishte ndonjë, për vetë faktin se mundësinë e kishin zero. Dhe mjafton ky detaj i funksionimit të Xhevdet Mustafës të kuptosh se ai njeri sprovuar në fushën e kundër zbulimit të mendoje se nuk i besonte askujt, pasi dyshonte tek kushdo dhe se po tregonte aftësitë e një eksperti profesionist. Dhe vërtet, ai nuk kishte gabuar, se pas këtij momenti ai i arriti ta qëronte vëzhgimin e zbulimit shqiptar në lidhje me veprimet e tij. E ndërsa sigurimit do t'i duaj më shumë se kur Halit Bajrami, e ky ishte momenti më decisiv. Shkëputja me të në këtë situatë do të thoshte një dramë të merri për Tiranën zyrtare. Ishte bllokimi i mundësive të tij për të mos mundur asnjë njoftim se po fillonte zbarkimi. Vet Halit Bajrami ka treguar se në atë mbrëmje të 25 shtatorit, kur unë, Xhevdet Mustafa, Sabahudin Haznedari dhe Fadil Kaceli po bënim shëtitje shlotëse në bulevardin karakteristik të Leqes, befasisht ndalojmë dhe Xhevdeti deklaron: do të nisemi për në Shqipëri tani me njerë, momenti erdi, as kusht të mos largohet, as për kafe dhe as për gjë tjetër. Lëvizja filloi, po marim teshat në hotel dhe drejt bregut, urgjent. Pas shkëputjes së lidhjes me Bajramin, në Tiranë u kuptua me njerë se diçka kishte ndodhur. Ajo që kishte rëndësi, ishte fakti se për askënd nuk ishte pik dyshimi se banda kishte marrë rrugën drejt Shqipëris në zbatim të planit të tmerrshëm për tërë strukturën e tyre. Por ku dhe si, askush nuk mund kupton të gjë. Të gjithë prisnin se ku mund të diktoj nëse do të mundej edhe një gjë e tillë. Nuk ishte e thjesht për një shërbim të atill të asaj kohe, kur mëson dhe se po vijej në zbatim vendimi për të ekzekutuar udhëheqësin absolut, të njohur si arkitekt i shtetit të fitoreve. Lidhja që deri në Leqe, kati një javë, para se të vinin, u prend asë një oftim. I humbi se ata morën vendimin. I javën e fundit, ata bën katërshen. Xhevdeti, Sabahudini, Haliti edhe Kaceli. I çuditshëm është fakti kur mësohet sot se edhe vetë Mustafa kishte shumë informacion me çka ndodhte në Tiranë në atë fund shtatori në lidhje me masat e marra për sigurinë e Enver Hoxhës. Hasan Luçi deklaron se Xhevdet Mustafa mori informacion të saktë se zbulimi shqiptar ishte në dieni të zbarkimit të tij. Madje, siç është mësuar në rrëfimin e Halit Bajramit, pas asgjësimit të bandës, ai është shprehur se njerëzit e sigurimit të Tiranë
kanë të gjithë në xhep foto me shumë fishuar të tij. Në Tiranë e Durrës ishin shpërndar fotografitë këtyre. E morën informacionin. Sipas gjasave, në momentin e nisjes për në Shqipëri, Xhepdet Mustafa, teksa ishte vënë në dieni të fotos së tij në xhepat e tërë agjentëve të sigurimit shqiptar, ka ngritur dyshime ndaj kolegëve të vet. Prandaj edhe në momentet e fundit nuk u ka dhënë asnjë mundësi që të jenë të lirë pas marrjes së vendimit për zbarkim. Ndërkohë që po atë natë ka ndryshuar tërë plani dhe vendi i zbarkimit, ndryshe nga sa dhe si ishin stërvitur posaçërisht gjatë të gjithë atij muaji në Lecce. Ishte mbrëmja e 25 shtatorit kur hodhën pajimet jo në varkën për të cilën ishin përgatitur për netë të tëra e me të cilën edhe ishin afruar disa herë në zonën bregdetare ku do të zbarkonin. Por tashmë kur me të vërtet morën në rrugën e ankorimit në brigjet e Ardeut të tyre të sunduar nga komunistët, Xhepdeti ashtu si shumë ndryshime veprimesh të deklaruara herët, urdhroi edhe ndryshimin e varkës së provave. Në çastin që do të iknin, ai mori me qira një varkë të panjohur dhe që e fiksoi aty për aty. Varkëtari ishte një trafikant fare i panjohur, por edhe që nuk e kishte fare idenë brigjeve shqiptare, pasi nuk ishte ankoruar asnjëherë. Kuptoi se gjithçka në këtë moment Mustafa e kishte në interes të humbjes nga syri i sigurimit shqiptar. Ne u njoftuam kur ata shkëputën lidhjen, ikën. Tani këta të tre hypën në një bark të marrë me qira, po jo ato që ai timonier që s'kishte bërë asnjëherë rrugën për të parë bregdetin se ku do të vendosej. E veçanta në atë nisje historike të Mustafës është se dyshimet e tij për jo besnikri të kolegëve u vërtetua që në çastin e parë kur do të hipni në varkë. Njëri pjesëtar i bandës, i njohur me emrin Fadil Kaceli, u bë si i smur dhe refuzoi udhëtimin. Kuptoi se pas informacioneve që ka marrë në lidhje me angazhimin e të gjitha strukturave shqiptare në pritje vigjilente të grupit të tyre për ta zgjesuar, Fadil Kaceli është friksuar së tepërmi për pasigurinë që e priste dhe siç u pa, ai priti saktësisht momentin që do të niseshin për të bërë të qartë refuzimin e tij për vijimin e misionit. Vetëm në ato çaste Mustafa ishte i pamundur të reagonte. Kështu skafi tashmë i ndezur, teksa ora shënonte aty tek 23:00 e asaj mbrëmje të 25 shtatorit 1982 mori rrugën për në Shqipëri. Ata ndruan barkën. Nuk erdhen me atë timonier. Kaceli në momentin kur do hipnin në barkë u trëmb. Dhe u bë i dhimbte barku, u bë i smur dhe nuk erdhi. Dhe u nisi vetëm këta tre. Shpëtoi. Ishin orët kur barka e grupit historik për atentatin e shekullit e përfunduar me tre persona atën mesnat të 25 shtatorit po afroi drejt bregut shqiptar, ku vetëm në mes të Otrantos, Xhepdet Mustafa ka për të ditur edhe pikën e fundit të planit të ndryshuar të vendit të zbarkimit, e cila siç dihet tashmë ka qenë pikërisht zona e Divjakës. E për më sakt, mund thuhet se banda ka zbritur pikërisht në atë pikë ku sigurimi nuk e priste, pasi sipas informacioneve, ajo pritej të mbrinte në zonën e Lezhës. Gjithsesi, strukturat e mbrojtjes detare në Shqipëri dhe ekipi i sigurisë së personaliteteve ishin në një panik profesional prej errësirës informative, si se kishin menduar, ndërkohë që ishin të sigurt se tashmë kishte filluar udhëtimi i bandës për në Shqipëri. E vërteta është se një situatë e tillë, e krijuar pas mendimeve të fundit të Xhepdet Mustafës, ishte diçka e pa precedent për zbuluesit e sprovuar të Shqipërisë komuniste, të cilët nuk ia falnin vetes se ndërkohë që për 6 muaj me radhë, që kurse ishte krijuar grupi i rrezikshëm, ata e kishin pasur në vëzhgim çuditërisht të përhershëm dhe të rrep, ndërkohë që tashmë në momentin më final kur ajo po zbarkonte befasisht, u kishte humbur nga syri vigjilent.
Aliti dhe ata nuk kishin asnjë mjet komunikimi, as me njerëzit e tyre. U shkput lidhja. Unë nuk mora vesh më nga Haliti dhe ne tani prisnim kudo për sasi. Ishin orët e para, pas mesnatës së 26 shtatorit të vitit 1982. Skafi i shumë pritur për në brigjet shqiptare po i afrohej Divjakës. Gjevdet Mustafa, Sabahudin Haznetari dhe Halit Bajrami prisnin në Heshtjankthi ankorimin e skafit në plazhin e paracaktuar. Gjendja e hotuar e skafistit, i cili nuk njihte brigjet shqiptare, i kishte zhytur në një situatë padurimi dhe pasigurie për mbarvajtjen e zbarkimit. Dhe vërtet, ashtu siç ja kishin frikën situatës, edhe ndodhi. Me gjithë këshillat dhe instruktimin e kujdesshëm që bënin ndaj drejtuesit të mjetit lundrues, situata doli nga kontrolli. Mjeti ngeli në rër, çdo gjë dilte nga parashikimi. Njerëzve të grupit, përveç terrorit psikologjik që i kishte pushtuar për mundësinë ndonjë vëzhgimi nga rojet bregdetare të patrullimit, të cilët në atë zonë ishin tepër të evidentuara, tashmë duhej të merreshin edhe me shkuljen e barkës nga rëra, me qëllimin e ridërgimit të saj në thellësi të detit për të humbur zbulimin. Dhe vim pasaj në fund shtatorit që ata zbarkuan. Ai hyri thellë dhe ngëcin në rër. Dhe këta kanë bërë gjithë natën, sa ishte natë, që ta nxirrnin barkën. Kundër zbulimit shqiptar, dega e cili drejtoi nga Hasan Luçi, teksa ishin të përfshirë nga ankthi dhe pasiguria për marrëveshjen e suksesit, në një kohë që diskutoi jeta e Enver Hoxhës, përdorën edhe një prej mundësive të fundit me agentin e tyre në radhë të bandës. Ishte një lëvizje, pavarësisht se i kishin shpresat e venitura. Gjithsesi, mendonin ta përdornin për sigurimin e fitores në tavolinë. Megjithatë, atë që mendonin e morën në përgjigjen e Halit Bajramit. Ai kundërshtoi bashkëpunimin e tij për azgjesimin e shokëve të grupit. Sipas tij, pavarësisht të gjitha shërbimeve që mund të bënte padronëve të Tiranës, por kurrësi nuk mund të angazhoi personalisht në aksion azgjesimi. E nëse rastësisht Bajrami do t'i përgjigjej edhe kësaj kërkese, atëherë sipas llogarive të zyrës së Hasan Luçit, banda do të ishte azgjesuar që në skaf, teksa voziste në metrat e fundit për të prekur tokën shqiptare. E kjo do të sillte fitoren spektakolare të asaj lufte të pafilluar. Megjithatë, fakti që bashkëpunëtori ku ata kishin lidhur shpresat ishte pranë njeriu të sprovuar të bandës, kishte të bënte shumë me fundin tragjik të saj. Ne i kishim thënë që në qoftë të se nuk do të marrësh vesh kur do vinë, me që ishte në loj jeta e Enver Hoxhës, i tham, po për të dha rasti, vraj që në barkë, dhe prandaj bëm planin që të armët ti mante të ky. Por unë isha i bindur, se kur bisedova me Halitin për këtë punë, në sytë e Halitit lexova që nuk mund të bëj, sepse... I kam shok. Janë. Kjo ishte kod, do më të ishte situasht edhe një provokim për të provuar pulsin e Halitit. Teksa grupi i shumë pritur, që për më se 6 muaj kishte lënë pa gjumë Tiranën zyrtare, kaloi Divjakën dhe mori rrugën për në thellësi të tokës shqiptare, me itinerarin për të mbritur në Tiranë me trenin e radhës nga stacioni Rogozhinës, sigurimi shqiptar vijonte të ishte në pushtetin absolut të ankthit për vetë faktin e mos dijes mbi situatën e bandës. Ishte një pritje torture pa fund, pasi s'kishin ç'bëni tjetër, veç se të përgjonin momentin e plasjes së situatës.
materialet i morën dhe i futën në rrë, ku u gjetën më vonë. Dhe pastaj morën diçka armët e këto, edhe filluan marshimin që të kapnin trenin dhe të futeshin në bazën në Tiranë. Nuk kishin lidhje me Halitin, nuk kishim radio të kësaj natyre. Më në fund, ajo që pritej ndodhi. Në pak qaste, me të gjitha mjetet dhe mënyrat e informimit, u dha alarmi shtetëror se banda ndodhet në stacionin e trenit të Rogozhinës. Zbulimi i saj kishte ndodhur qënd qastet e para si mbritën në ambientet e stacionit. Ishte zhurma më e madhe që do të ndjej në zyrat e larta të nomenklaturës së politikës së kuqe. Gjithçka ishte ndërprer që një ditë më parë në Lecce të Italisë, pas komunikimit të fundit të Halit Bajramit. Dhe ja, tashmë një ditë më mbrapa, vjen lajmi se situata plasi në Rogozhinë. Banda ishte zbuluar, por nuk ishte mundur që të kapej. Pasi falë aftësive zbuluese dhe intelektuale të Xhevdet Mustafës, reagimi i tij kishte qenë i befasishëm në çastin e parë. Pas kësaj, ai së bashku edhe me shokun e tij besnik Sabahudin Hasnedarin, me mundësitë që kishin, ishin hedhur në agresivitet të armatosur. Dhe në njoftojnë plasi në Rogozhinë. Në pak minuta, vijet në lëvizje e gjithë struktura e armatosur dhe ajo e sigurimit të vendit. Repartet speciale me shpitsin e alarmit unisën drejtë Rogozhinës, ku kishte plasur konflikti armatosur, nërkohë që Xhevdet Mustafa por reagonte në mënyrën më të egrë të mundshme. Në këtë kohë, së bashku me autoritetet më të larta të sigurimit të shtetit, që kishin mbajtur nën kontroll bandën që prej krimit të saj, kishin marrë rrugën për në vendin e operacionit edhe vetë ministri i punëve të brendshme e Kuranit saj, si dhe ai i mbrojtjes popullore, Kadri Hasbiu. Gjatë kësaj kohe, situata konfliktuale mes veprimesh luftarake kishte kaluar në fazën më kritike. Përveç Halit Bajramit, që sipas legjendës kishte vijuar të qëndronte në lokal, në përplasje për jetë-vdekje, kishte ngelur vetëm Xhevdet Mustafa, që do të qëndronte ekstremisht betimit të tij deri në fund për luftë pa kompromis me forcat komuniste. Shkuam neve, ne fëzat ishte vrarë. Xhevdeti vazhdon të operacioni atje. Por qëfar të regon Hasan Luqi për evoluimin e pa precedent të njarjes, e cila ishte me pasojat përgjakshme në të dy krahët luftarak? Si kishte mundësi që, pavarësisht, se grupi i sprovuar u zbulua që në momentet e para të hyrjes në ambjentet e stacionit të trenit në Rogozhinë, ai nuk u arrit që të neutralizoj në kohë? Çfarë tregon sot eksponenti më i lartë i kundër zbulimit të kohës, teksa rrëfen situatën e shumë përfolur të atyre minutave të përgjakshme që do të hynin fuqishëm në historinë e Shqipërisë së Enver Hoxhës? Çfarë deklaron Hasan Luqi për aftësitë jashtëzakonshme të Xhevdet Mustafës si zbulues perfekt me një shkatësi të paimagjinueshme, ndërkohë që betimi ekstrem i tij për luftë-vdekje e bënte shumë kritike situatën e përgjakshme të nisur me intensitet mes palëve që s'kërkonin kompromis? Haliti kishte marru tëra armët në një çantë edhe i mante ky. Ata kishin nga një kobure gjermane me 14 fishek që i kishin blerë në Belgjikë. Haliti vajti dhe pa policin. I tha kapni se ata janë terroristët, i tha. Në këtë ko, Xhevdeti Nuhati filloj të dishoj. Dhe iku e ladhe Sabahudinin. Sabahudini shkoj dhe vajti në bunkerë. Dhe preandej dhe qëlloj dhe e vranë. E ndërsa, vion në rëfimi i eksponentit historik të shtetit komunist, surprizat i lën vendin njëra tjetrës. Surpriza e radhës, teksa tregon momentet e para, pas eliminimit të grupit diversionist, është historia Macbethiane, e cila filloi të luaj në oborin e nomenklaturës e lartë.
Për momentin e parë, teksa Hasan Luçi kontaktoi bashkëpunëtorin e përqudnuar dhe të masakruar, nuk mund të mendonte dhe as të përfituronte se çfarë po ndodhte. Atë çka do të kuptonte dhe do saktësonte më vonë, as që mund ta shkonte ndërmend në atë mbasdite, kur do të takonte të përqudnuar dhe të torturuar bashkëpunëtorin që kishte pasur në kontakt të përditshëm që me krijimin e grupit. Ai, pavarësisht se drejtonte degën më të rëndësishme të sigurimit të shtetit, as që mund të kuptonte se tashmë bashkëpunëtori do të duhej të përdore në gjuetin e shtrigave që kishte filluar në nomenklaturën e lartë të shtetit politik. Befasia e tij kur e patë arrestuar ishte më shumë se shokuese. Sipas legjendës, Halit Bajrami tashmë duhej të ishte i lirë, me idenë që gjoja u kishte mundur të shpëtonte forcave të sigurimit dhe ndërkaq të rimerte rrugën drejt kufirit për të vijuar bashkëpunimin e mëtejshëm me organet sekrete të vendit. Por jo. Legjenda për të cilën ishte punuar gjatë nuk ishte zbatuar, dhe këtë gjë Hasan Luçi e mësoi vetëm kur po mbrinte në vendin e operacionit, ku forcat shtetërore ishin në përplasje të armatosur me Xhevdet Mustafën, që ishte pozicionuar në shtëpinë e Kovaçit të fshatit Zham të Lushnjës. Befasia e tij ishte shokuese, nga sa po operoi me grupin e shumë pritur, të cilin e kishte pasur personalisht në survejim. Për vetë faktin se në çfarëdo ndryshimi të plan veprimit, ai si kryetari degës së kundër zbulimit shqiptar do të ishte i pari që do të njoftoje. Por jo, Hasan Luçi nuk do të kuptonte jo vetëm faktin se çfarë po ndodhte me bashkëpunëtorin e torturuar, por as edhe precedentin e paimagjinuar se edhe vetë personalisht ishte duke numëruar orët e fundit të punës në organet e sigurimit. Shumë e shumë mbrapa, ai do të kuptonte akoma se si shumë kolegë të tij ishte ndër personat që i kishte humbur besueshmëria tek hierarkia më e lartë politike për vetë faktin se ishin kuadrot e strukturave që kishin funksionuar në drejtimin e Kadri Hasbiut. Haliti në kafe. Atë rol kishte zvënës drejtori Imir Berberi dhe unë. Hipim në makinë dhe duke dalur nga Kavaja, përplasemi Pëllum Kapua, me shoferin edhe Halit Bajramin mbrapa të lidhur me hekura. I gjakosur ai, kjo i shqyr, ajo. Do më thënë si një kriminel. Ne kishim planin që ki bashkëpunëtor do kthehesh prapë. Se ku shpëtoj edhe do dil të jashtë. Pëllumbi e dinte rolin. Ishte drejtori i sigurimit. Kur e pash në atë gjendje bashkëpunëtorin to. Se fundi ai e kreu misionin. Kur unë e shikoj këtë, do më thënë, shfifrituar, duke qarë lodë dhe grisur e të këtë tajtuar, e unë i thash, si e këtë ka të ndisur kështu? Për e një gjestë kështu, do, jo miratimi. E vërteta ishte se Halit Bajrami, jo vetëm që u këtë trajtua të mersisht, si që morë nga organet e strukturës sekrete të shtetit, por për momentin u vendose dhe në në arrest. Hasan Luçi, pas bisedës paraprake me drejtorin e ti, Pëllum Kapon, për situatën me bashkëpunëtorin e keq trajtuar, ishte i detyruar që të ndiqte itinerarin e tyre, ku së bashku vijuan në rrugën për në Tiranë, nga ku do të përfundonin në burgun 313 dhe ku do të izolonin bashkëpunëtorin e viktimizuar. Shumë e shumë më mbrapa, Hasan Luçi, si do të përjashtoj edhe vetë nga situata e analizës së bandës, do të kuptonte qartasi se gjithë këto veprime me Bajramin bëheshin vetëm e vetëm që me subjekte pas subjektesh, mbi të vërtetat e padiskutueshme, të ndërtoheshin legjenda mbi Xhevdet Mustafën, ku të implikonin me të drejtë dhe pa të drejtë njerëz të nomenklaturës së lartë që ishin shënjestruar në gjuetinë e shtrigave të porsanisur me kryeministrin e hekurt. Pra, tashmë ai duhej për të përdorur si dëshmitar për të tjetërsuar të vërtetat e padiskutueshme të historisë së bandës. Gjithsesi, ndërsa u kontaktua me kolegët edhe bashkëpunëtorin e arrestuar në vijim të detyres funksionale si shefi i zyres e kundër zbulimit të shtetit, a i do të kryente procedurat e momentit me Bajramin në ambjent të burgut 313. Më një të aliti e paja, aman e tha, kur në pa të dyve, si tha, shesht kjo tha. A se mendon të aji se do të katandisesh në këtë gjëndje. Në Tiranë i themin e, a i për para në mbraba, të vemi në burgë. Arriti të kë, kishte kaluar ora një. Biseduam i që kësi ndodhi se dhe nga shpjegoj këtë që se si ikën Haliti, se si ikën.
si u shkëputën, pa njoftuar dhe si kisha asnjë mundësi, dhe që ndodhi në, si ndjau, ndjarja në Rogozhin. Por kryezbuluesi ekselent, nuk e dinte se ai kontakti asemes nate me bashkëpunëtorin Halit Bajrami do të ishte i fundit. Çuditëra dhe qëfyre të pabesueshme të luajtura në skenat e oborit të legjendave meskine. Nuk mund të shpjegohej investimi i shtetit në mikqyrjen dhe zotrimi i situatës së një bande agresive që pritej të vrisë udhëhesin e shpallur shenjtor. Ndërkohë që pikërisht në momentin e shpartallimit të grupit, duhej që në analizën e ngjarjeve të ishte i përjashtuar pikërisht njeriu që kishte drejtuar këtë zbulim dhe mikqyrje, Hasan Luçi në mënyrën më intrigante. Duhej të mos ishte në ato zyra pikërisht në momentin e kapjes së gjoja antarit të saj, Halit Bajrami, por që në fakt ishte njëri i deleguar nga zyra e Luçit. Përse Luçit ju ndalua juridikisht të takoj me bashkëpunëtorin? Përse pas shpartallimit të grupit diversionist nuk u zbatua legjenda që Halit Bajrami të dukej se nuk u mund të kapej dhe të mundësohej që të rilargohej nga erdhi? Për çfarë duhej Halit Bajrami që u përgatit të dilte në gjyqin e Kadrias Biut, duke u prezantuar para trupit gjykues si antar i bandës së Xhevdet Mustafës, kur në të vërtetë nuk ishte një antar i vërtet? Përse pas dëshmisë së tij sigurimi i quajtur i shtetit, pas disa kohësh, lojrash, gjoja e mbajtit të burgosur, ndërkohë që e shpërbleu, duke e lejuar dhe ndihmuar të largohej përfundimisht nga Shqipëria? Shumë pyetje të shtruara për zgjidhje që për kohën asgjë mund të diheshin, pasi legjendat e stisura me kujdes ishin servirur si të vërteta të padiskutueshme. Por në të vërtetë, deklarata e Bajramit shërbeu në rëndimin përfundimtar të situatës penale të Kadrias Biut. Gjithsesi, fakt historik është që karriera 46 vjeçare e kryezbuluesit të Shqipërisë Komuniste Hasan Luçi mbaroi saktësisht atë natë që u vendos në burgun 313, bashkëpunëtori i rekrutuar prej tij Halit Bajrami. Hasan Luçi, që nuk dinte asgjë se çfarë po luhej dhe kur disej në kurisë të tij dhe të vetë historisë së kohës, me lloj-lloj farsash. Ai nuk kishte si ta dinte se ajo natë ka qenë kontakti i fundit me bashkëpunëtorin e tij Halit Bajramin, me të cilin pas procedurave të zakonshme në ambientet e burgut 313 u nda në mënyrën më normale, afër mëngjesit, për t'ia lënë vendin takimeve të tjera procedurale në ditët në vijim. Ai s'kishte si ta dinte se Bajrami do të duhej ndër të tjera për ndërtimin e alibive për Kadrias Biun, i cili tashmë ishte piketuar për t'u viktimizuar sipas artësit e vet. Tragjedira historike në kurisë të një populli të shumë vuajtur, ku detyroi me sankthi dhe varfërisë të përtypte dhe çorba politike të llojit më të poshtër. Por që fatkeqësisht kishte krijuar bindje se udhëheqja e lavdishme dhe pagabueshme me mjetet e propagandës së saj të quajtura popullore përhapte vetëm të vërtetën e madhe dhe se qëllimi sublim i saj ishte vetëm interesi popullor. Dhe ne ikëm e lam të hanë dhe bukë, të qetësohesh, edhe do vinin të nesmen. Edhe vërtet, e nesëm një zyrtare për Hasan Luçin nuk do të mbrinte kur, ashtu si që ishte përcaktuar dhe ndodhi, që në mëngjes, ai do të njoftoi se nuk duhej të merrej fare me situatën e bandës në fjalë dhe as me bashkëpunëtorin e ndaluar. Madje, u urdhërua se nuk do të merrej fare as me strukturën e dikasterit për të cilin ishte investuar për dekada të tëra me një profesionalizëm të çuditshëm. Të nesmen mua më hoqën nga çështja e ndjekjes. Por pikërisht për arsyet e largimit të befasishëm, në atë kohë kur kishte arritur në një përvojë dhe profesionalizëm të habitshëm, ish zyrtari i lartë i sigurimit deklaron me qetësinë karakteristike teksa flet për historinë e rrallë të ngulitur fort në historinë shqiptare. Ishte vendimi Enver Hoxhës, sepse me sa janë botuar dhe më vonë në shkrim edhe në bisedat në biron politike, ai kishte edhe në urdhër e kurajës së saj që dal nga dal ne të na vëzhgonte dhe dal nga dal të na hiqte. Se ishin bashkëpunim me Kadrias Biun. Domethënë ishim ajo që quajti çerdhja e spionazhit në Ministrin e Brendshëm, çerdhja gjarprindve. Kështu përfundoi. Në
Ndërkohë, analiza e çuditshme dhe deklaratat befasuese të profesionistit habitshëm të strukturave të larta të sigurimit shqiptar të periudhës komuniste të lënë pagojë dhe pa frymë, teksa kupton për skenarët e pabesueshëm që mund t'jenë luajtur në strukturën më të lartë të demagogjisë politike të asaj kohe. Befasia e paimagjinueshme që mund të ndjejë kushdo, teksa sot pas më se 30 vjetësh dëgjon deklaratat e Hasan Gruçit, është fakti se gjithçka që u tha dhe u luajt në historinë e bandës së Xhevdet Mustafës, pas kishte qenë vetëm në interes të Ramiz Alis, i cili ishte nisur në rrugën e tij ambicioze drejt kolltukut të numrit 1 të shtetit. Bëhet më e besueshme analiza dhe deklarata e kryezbuluesit të lartë të shtetit të kohës, kur kujtojmë që historia e Xhevdet Mustafës ka ndodhur pikërisht kur Enver Hoxha numëronte muajt e fundit të jetës, pasi shëndeti i tij fizik, sipas mjekëve, linte tmerrsisht për të dëshiruar. Pra, në pak fjalë dhe në shumë argumente, kuptohet se pas shehut duhej të blindoi akuza për Hasbiu, i cili të përfundonte nga vet Hoxha në gjiotinën e pakthyeshme. Ramiz Alia duhej të kishte rrugën të sigurt drejt kreu të shtetit. Unë bëra një analizë tjetër dhe them që në qofë se do të ishte në këmbë Mehmet Shehu dhe Kadri Hasbiu, nuk mund të qëndronte në këmbë e në karrike Ramiz Alia. Pas largimit të tij dhe pas ndalimit të agentit Halit Bajrami, kryezbuluesi i sprovuar i Shqipërisë Komuniste do të kuptonte shumë qartë atë që nuk do ta kuptonte as pak jo vetëm opinioni publik, por as Tirana zyrtare. Në horizontin e skutave të errëta të skenareve macbethiane, po luhej legjenda pro Ramiz. Ajo që do të kuptonte qartë Azi Hasan Luçi, teksa do të dëgjonte dëshminë e Halit Bajrami në ambient të gjyqit ndaj Kadri Hasbiut, ishte një pseudo-komedi e neveritshme. Gjithçka që ishte instruktuar të deklaronte në atë sallë pjesëtari i bandës së Mustafës, ishte fakti që banda e Xhevdet Mustafës kishte ardhur me porositë të Kadri Hasbiut për të vrarë Enver Hoxhën. Asnjëherë nuk u shpreh në atë kohë e aq më shumë në atë gjyq misterioz që ai Halit Bajrami, para se të ishte pjesëtari i grupit të Mustafës, ishte kryesisht bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit, dhe se në 6 muaj informacion që ai kishte dërguar tek njerëzit e Tiranës, ndryshe nga sa deklaronte në atë sallë të ambienteve të burgu 313 ku kryzoi Kadri Hasbiu, ai se kishte përmendur asnjëherë bashkëpunimin me Ministrinë e Brendshme. Pas atij hezitimi të bashkëpunëtorit i prezantuar në sallën e viktimizimit të Hasbiu si pjesëtar dinjitoz i grupit të Mustafës, Hasan Luçi kuptoi qartazi edhe arsyen se përse Bajrami nuk ishte lënë i lirë në momentin e përplasjes me Mustafën. Të paktën, ai ishte plani i miratuar në strukturat legjitime të sigurimit. Por jo, sipas eksponentit të lartë të strukturës sekrete, deklarohet saktë dhe qartë se Halit Bajrami u mbajt peng dhe u tortura për të përdorur për legjendën anti-Hasbi në interes të Alis. Ky do të ishte edhe misioni i tij i fundit si antar i bandës së Xhevdet Mustafës në këmbim të liris. Halit Bajrami, me sa di unë, nga jashtë, u pregatit që të dëshmonte se banda erdi me porosit Kadri Hasbiut për të vrarë Enver Hoxhën. Shkëzen Bajraktari, ministri Hekuranisaj, i kishin mësuar një tekst dhe ki tekst ishte pregatitur në 15 kaqë. U bajtë mirë do e mos sepse u përdorë për të dëshmuar. Unë ku kam parë në gjyqë Halit Bajramin, që fliste, nuk ishte ai Halit Bajram që unë njifja. Nuk ishte ajo bindje, dukesh që ai kishte mësuar dhe dukesh hapur, që ai recitonte. Vërtet, si pas Luçit, Halit Bajrami e hodhi valen deri në fund. Pas marveshjes për të dhënë dhe shërbim në fundit në ndihmë talibis së pjesmarje së Kadri Hasbiut në misionin e bandës së shumë zhurshme për vrasjen e Enver Hoxhës, ai do të ndihmoj për të ridalë sërish jashtë kufive shtetror në ndërtim të jetës e lirë, pa kërkesat të tjera të sigurimit të shtetit. Po,
Kush ishte itinerari dhe si përfundoi së fundmi njeriu miti asaj kohe, i cili ndikoi në strukturimin e kaq skenareve të shërbimit të fshehtë të kohës? Pastaj u shoqërua në Greqi dhe iku në Kanada, e diun. Pa në Amerikë, do të jetë gjë është. Bashkë me Shkëlqen Brajtarin. Por, deklaratat për pasardhësinë e Enver Hoxhës në kryet shtetit komunist nuk pas kanë të sosur në këtë rëfim surpriz të ishi autoriteti të lartë të strukturës më efikase të kohës. Nërsa, Hasan Luçi deklaroi se vetë historia e bandës e Gjevdetit u përdorë në përmjet dëshmitarit të instrukturuar për të zhytur përfundimisht Kadria Zbiun në shërbim të udhëtimit drejt hierarkisë supreme të Alis. Tashmë, ashtu si që theksua në fillim të këtij emisioni, bëhet qartësisht e ditur se me bandën ka qenë i lidhur vetë Ramiz Alia. Sipas deklaratës së Hasan Luçit, vetëm me mbështetjen e Alis, Gjevdet Mustafa mund të kishte besim se do të kryente atentatin e shekullit në Shqipëri, duke vrarë vetë udhëheqësin absolut të shtetit. Po si, dhe pse, e mbështet deklaratën e tij anti-Alia, ishte autoriteti i lartë i zbulimit dhe i kundër zbulimit shqiptar. Si ka mundësi që puna për udhëtimin e Alis në kryet shtetit, pavarësisht se i përzjedhur i vetë Hoxhës, të fillon të aqherët? Pse Alia mund kishte të ardhë me vetëm me mungesën e shehut dhe Hasbiu? Këto planet kishin të bashkërenduara me brenda, dhe më kishin bazë të fort, ku do të mbështeteshin? Është fjala se ishte Ramiz Alia. Do të vinin diku afër lanës, ishte baza në hyrjet blokut, në pjesa që shtura, dhe ky do të hinte pikërisht në shtëpin që Ramizi e kishte nga anë e lanës. Dhe natën do të dilte Gjevdeti, kishte edhe mjetet për të mbitur ushtarët, si ato që bëjnë kaubojt me, dhe do hinte nga kopshti. Por si të mos mjaftonin deklarata pas deklaratash në lidhje me informacionet për Alin, njeriu historik i sigurimit të shtetit bën edhe surprizën shokuese në lidhje me ish kreun e shtetit komunist që kishte fituar besimin absolut të Enver Hoxhës. Hasan Luçi deklaron prerë se Ramiz Alia ka qenë bashkëpunëtor i CIA-s dhe për këtë kemi patur informacion të saktë, e jo vetëm kaq. Por për këtë gjë kemi vënë në dieni vetë Hoxhën. Por, çuditërisht, sipas kreut kundër zbulimit, Hoxha nuk e ka marrë në konsiderat asnjëherë informacionin për bashkëpunëtorin e tij më të afërt, të cilin e kishte menduar si pasardhës. Ne zbulimi i edha të qartë informacionin. I ka marrë me rezervë, po edhe për një arsye tjetër, sepse ai ishte kudheqësi më i ri dhe e la si trashëgimtarin e tija. Dishojës që i bën zbulimet e huaja për të përçarë. Eksponenti i lartë i shërbimit sekret të shtetit komunist nuk heziton të tregoj edhe mënyrën e raportimit në hierarkinë supreme të politikës së kohës, në lidhje me emrat e nomenklaturës së lartë që implikoheshin në informacionet e agenturave të huaja. Specifikat e informacioneve për autoritetet e larta politike, si që ka qënë edhe aji për Ramiz Alin, dërguar vetë Hoxhës, tregon Hasan Luçi, çuditërisht kanë qenë në konspiracionin më ekstrem të mundshëm. Kur mirnim informacione ne për udhëheqjen që ishin, që nuk shkruheshin në asnjë dokument, jepeshin vetëm në një kopje, me gojë, në një kopje, dhe nuk mbaheshin regjistrat tjera. Por rrisjet e informimit për nomenklaturën e lartë të shtetit komunist nuk ishin të lehta. Është folur her pas here në biseda kafenesh për viktimizimin e ati apo këti informatori, që mund të kishte lidhje me informacione për hierarkinë e lartë të politikës komuniste. Ndërsa sot e deklaron me plot gojën
dhe me shumë kompetencë profesionale, autoriteti më i lartë i zbulimit të Shqipërisë sa asaj kohe në vendet e perëndimit. Informatori për implikimin e Ramizalis në shërbimet e perëndimit është asgjësuar në mënyrë kriminale. Kjo është dëshmia e Hasan Luçit, ndërkohë që jep shumë e shumë detaje dhe argumente për përfshirjen e bashkëpunëtorit më të afërt të Enver Hoxhës në ngjarjet që kishin lidhje me eliminimin e vet arkitektit të komunizmit shqiptar, ashtu dhe për pastrimin në mënyrë mafioze të rrugës drejt kreut të shtetit, si zëvendës i drejt për drejt i Hoxhës. Por unë, në gjithë nga një burim tjetër që ne ja kemi thënë Enver Hoxhë shumë, shumë shpejt, që ishte agent i CIA-s dhe i UDB-s, dhe ai e mbajti në pushtet. Në këto informacione, këj informacion është e kopsitur, ka ardhur nga një burim bashkëpunëtor i Jugoslavëve, ndodhesh në Amerikë. Rezidenti ynë atje kishte bashkëpunëtor dhe mori informacionin një koloneli dhe që mbas këtij informacioni që mbriti në Shqipëri, që sigurisht ka vatur dhe të kemë Enver Hoxha, ai person u vra. Shqiptar në progonati e ratisur, u vra jashtë.